Drejtoritë e ujësillësave kanë një borxh të akumuluar tek operatori shpërndarës energjisë elektrike që arrin në 63 milion euro. Detyrimet janë akumuluar në vite. Ujësillësat nuk kanë paguar faturat e energjisë për shkak edhe të kushteve të tyre financiare, ndërsa OSHE nuk ka mundur të frenojë këtë situatë pasi bllokimi i energjisë për pompat e ujit, do thotë bllokim në furnizimin e popullatës. Kjo situatë është edhe një nga shumë arsyet për të zbatuar reformën e ujit që ka ndërmarrë qeveria. Ndërkohë, gjendja e të gjithë ujësillësat rezulton të jetë alarmante, pasi uji pa faturuar arrin në shifra rekord, çka do të thotë që janë miliona euro që nuk arkëtohen në buxhet.